Ka vazhduar edhe sot reagimi procedural i deputetit të PDSH-s Bekim Fazliu rreth mos përdorimit të gjuhës Shqipe. Fazliu, duke kërkuar një orë pauzë, ka kritikuar ashpër deputetët dhe funksionarët e lartë të BDI-s për mos angazhim të zgjidhjes së problemit me gjuhën Shqipe. Si pasi funksionarët e lartë të Partisë Shqiptare në pushtet, ndjehen mjaft të kënaqur kur komunikojnë në gjuhën maqedonase. Ky intervenim i Fazliut shkaktoi reagimin e deputetës së BDI-s Ermira Mehmeti, e cila gjatë fjalimit të deputetit Fazliu nga vendi bërtiste Sushiko, për të përkujtuar Fazliun rreth takimit që ditë më parë sipas disa portaleve u realizua me drejtorit të policisë sekrete Sasho Mijallkov dhe liderit të PDSH-s Mendu Thaçi në restorantin Sushiko. Ta të BDI-sme që janë të angazhuar shumë me tema që s'kan të bëjnë fare me shqiptarët, si që janë presidenti konsensual ama Macedonas, mos suspendimin e pluralizmit të shqiptarët, Car Dushanin, enciklopedin, shkupin 2014, vizitat dhe marveshjet me Beogradin, Nikola Popovskin, aqë shumë larkë kanë shkuar, sa që edhe funksionarët e tyre kur komunikojnë mes veti, kënaqen kur flasin maqedonisht. Gjithë deputetet me zi presin të flasin maqedonisht, knaqen, egzaltohen të gjithë. Paramendoni, edhe ministrat e tyre, kur takohen dërmjet vete, flasin maqedonisht. Tahiri me Fatmir Besimin takohen, dhe nuk përshëndetën Shqip ju në gjatë jeta, po Tahiri i thot Fatmirit, zdovo Fatmir, kako si, kako e Nikola, e kështu me radhë. E tur i botës jeni ba. Ndryshe dhe sot kreju i kuvendit Veljanoskiu balafaqua me problemin e kuorumit. Andaj u detyrua disa herë t'ju bëj thirrje deputetëve që të hyjnë në sallë. Opozita edhe sot përmes mos pjesëmarrjes në votim shprehte mos pajtimin e saj rreth miratimit të ligjeve me procedurë të shkurtuar.